Rusia ka ngritur akuza ndaj një shtetë si Rus, ishtë punoj një së misioni diplomatik Amerikan në Vladivostok për 25 vjetë për bashkëpunim me shtetet e bashkuara. Arrestimi tiu dënua nga Departamenti i Shtetit të martën që konsideroj tërsisht të pabazuar. Agjensit shtetërore ruse të lajmeve njoftuan se personi arrestuar është 62 vjeçari Robert Shonov. Shtetet e bashkuara thanë se ishte i punësuar nga konsulli i përgjithshëm Amerikan në qytetin Vladivostokut në lindjet në largë deri në vitin 2021 kur Moska urdhëroi mbylljen e misionit diplomatik, një veprim që çoi në pushimi nga puna të gjithë personelit lokal. Shtetet e bashkuara thanë se ashtu siç bën Rusia në Amerikë, dhe ajo po punson personel lokal në ambasadat e saj në gjithë botën. Departamenti i Shtetit tha se në kohën e arrestit zoti Shonov ishte i punësuar nga një kompani kontraktuese që ofronte shërbime për ambasadën amerikane në Moskë në përputhje të plotë me ligjet të rregullat ruse. Sipas Departamentit të Shtetit, roli i zotit Shonov në kohën kur u arrestua ishte të merrej me përmbledhjen e lajmeve të publikuar në mediat ruse. Vënia e tij në shenjestër bazuar në statutin e bashkëpunimit konfidencial nëmizon për të rrimi në rritet të ligjeve shtypse nga Federata Ruse kundër shtetasve të saj. Agjensi shtetërore ruse të lajmeve nuk ka anonsi të tjera për rastin kundër zotit Shonov. Ajo arrestua në mars dhe tani po mbahet në burgun e Lev-Tornovo në Moskë. Nëse shpallet fajtor, ai mund të dënohet me 8 vite burg.